duhet administrohet nga strukturat ligjzbatuese, FBI-a, DEA e ku diun se çfarë, është qeshësh, po është dhe të qash. Herën e fundit që Edi Rama i ftoi shqiptarët të qeshnin me denoncimet e opozitës, Shqipëria u kthye në një hambar droge. Kryeministri Rama ironizon kërkesën e Kreut Demokrat, i cili kërkoi FBI-s të hetojë buxhetin e qeverisë, por Basha nuk tërhiqet, kërkon të ndalet projekti 1 miliard. Dhjetra drejtor të administratës shtetërore në hetim nga prokuroria për shpërdorim detyre, denoncimi nga ish zëvendës kryeministrat demokrate mbi 3.000 punësime gjatë fushatës. PS nuk tërhiqet nga kërkesa për shkarkimin e kreut të KQZ, zguri shkeli ligjin e dekriminalizimit për rastin e kryebashkiakut Mallakastrës. Bosnia dhe Serbia përplasen për Kosovën, pas kërcënimit të Vučić vjen reagimi i presidencës bosnjake, Beogradi kërkon tensione. Bëhet tjetër përpjekje për të luftuar parajsat fiskale pak ditë pas publikimit të skandalit. Komisioni për marrëdhëniet financiare kërkon reagim nga vendet anëtare. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora News. Bizneset që përdorin 2 bilance do të jenë në qendër të një aksioni të radhës anti-informalitet të qeverisë Rama. Në takimin me krerët e bankave që operojnë në Shqipëri, kryeministri e konsideroi absurde kërkesën e Bashës për angazhimin e FBI-s në hetimin e buxhetit të vitit 2018. Nga ana tjetër, guvernatori Gensejko kërkon më shumë kujdes me situatën e informalitetit në vend. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama paralajmëroi nisjen e një tjetër aksioni ndaj informalitetit, atë të kontrollit të bizneseve me 2 bilance. Në takimin me përfaqësuesit e bankave që operojnë në Shqipëri, ai theksoi rritjen ekonomike, e cila pasqyrohet në uljen e nivelit të kredive të këqija, por dhe me fitimin e lartë të bankave. Historia e 2 bilanceve, kur vinte banka, kompanit tregojnë se sa shumë kanë, dhe kur vinte shteti, kompanit tregojnë se sa keq janë, duhet marrë fund nga janari i vitit 2018. Por jashtë vëmendjes së Ramës nuk ka mbetur as deklarata e kryetarit të PD-s për buxhetin. Kam dëgjuar diçka që imagjinata që nuk më mungon, nuk ma kishte thënë kurrë se mund ta dëgjoja në të gjallë. Dëgjova që projekt buxheti i vitit 2018 duhet administrohet nga strukturat ligjzbatuese, FBI-a, DEA e ku diun se çfarë, si një projekt i cili është dokument që dëshmon se buxheti dhe përmes sistemit bankar, programi ynë 1 miliard për ndërtim është tani më në duart e krimit. Tani ju të gjithë këtu jeni në duart e krimit. Është qeshësh, po është dhe të qash. Nga ana e tij, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gensejko e cilësoi situatën ekonomike më optimalen dhe ftoi bankat të jenë më aktive në sektorin e kredidhënies. Megjithatë, nivel të lartë risku se e renditi situatën e informalitetit. Do doja të ndalesha shkurt, edhe tek kontributi i sektorit bankar në luftën kundër informalitetit. Një fenomen ky mjaft i dëmshëm, fatkeqësisht me një shtrirje ende të gjerë në ekonominë shqiptare, aq sa mund konsiderohet një rrezik serioz për stabilitetin ekonomik dhe financiar të vendit. Guvernatori gjatë fjalës së tij nënvizoi se tashmë bilancet e bankave janë të pastruara nga kredite këqija, çka ka sjellë edhe një rritje të ndjeshme të aktivitetit, por dhe një sistem stabil. Lulzim Basha ripërsëriti kërkesën e tij që FBI-a të hetojë buxhetin e Shqipërisë për vitin 2018, të cilin e quan një skem të pastrimit parave. Në përgjigje të kryeministrit që e konsideroi këtë kërkesë si qesharake, Basha tha se herën e fundit kur Rama është shtalur me akuzat e opozitës, vendi është mbjellë me drogë. Kërkesën për hetimin e projektit 1 miliard nga FBI si një skem pastrimi parash, kryeministri Edi Rama i quajti qesharake, por Lulzim Basha ju përgjigj duke e përsëritur atë. Sipas kreut të opozitës, hera e fundit që kryeministri ka qeshur me akuzat e opozitës, Shqipëria u mbush me kanabis. Herën e fundit që Edi Rama i ftoi shqiptarët të qeshnin me denoncimet e opozitës, Shqipëria u kthye në një hambar droge. Projekti 1 miliard euro duhet ndalet tani. Çdo koncesion, çdo investim që përfshir qeverinë duhet hetohet me transparencë në çdo detaj. Prokuroria, e ndihmuar nga partnerët ndërkombëtar, duhet hetoj pastrimin e parave dhe krimin e lidhur me të në çdo akt. Basha tha se në muajin mars të këtij viti,
Departamenti Amerikan i Shtetit e vendosi Shqipërinë në listën e zezë të vendeve të pastrimit të parave në botë. Për të folur për projekt buxhetin e vitit 2018, sot në hapësirën e intervistës në fund të këtij edicioni informativ do të kemi të ftuar zotin Erion Luçi, zëvendës ministrin e Financave dhe të Ekonomisë. Ndërkohë shohim të tjera informacione. Partia Socialiste ka ripërsëritur edhe sot vendimin për të nisur procesin e shkarkimit të kreut të KQZ-s. Në një dalje publike, deputetja Klotilda Ferrati tha se kryetari i KQZ-s ka shkelur ligjin e dekriminalizimit në rastin e kryebashkiakut të Mallakastrës. Partia Socialiste nuk heq dorë nga kërkesa e saj për të shkarkuar kreun e KQZ-s, edhe pse ky i fundit tha një ditë më parë se asnjë subjekt politik nuk e ka ankimuar vendimin e KQZ-s për kryetarin e Bashkisë Mallakastër. Në një dalje për mediat, deputetja Ferrati tha se kërkesa për shkarkim vjen pasi kreu i KQZ-s ka shkelur ligjin. Duhet ishte Komisioni Qendror i Zgjedhjeve si një organ kolegjal dhe jo kryetari i komisionit si një individ, i cili duhet ta shqyrtonte maksimalisht brenda 10 ditëve sipas ligjit në një mbledhje publike rezultatin e vendimit të prokurorisë për kryetarin e Mallakastrës Agron Kaplanaj. Zoti Zguri është zgjedhur në detyrën e kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve si pasojë e marrëveshjes politike të 18 majit, pa u konsideruar cilësitë që duhet të karakterizojnë nga aspekti i integritetit apo profesionalizmit një kryetar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Një ditë më parë në emisionin të Najt Ilvatare, kreu i grupit të Partisë Socialiste Taulant Balla tha se kryetari i KQZ-s duhet ishte larguar si pjesë e marrëveshjes parazgjedhore PSD. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi me shumicë votash të mos e shkarkojë kreun e Bashkisë Mallakastër, për të cilin Partia Socialiste pretendon se e prek ligji dekriminalizimit. Dhjetra zyrtar të administratës shtetërore në nivel drejtorësh po hetohen nga Prokuroria e Tiranës për shpërdorim detyre në lidhje me punësimin e më shumë se 3.000 personave gjatë fushatës elektorale në periudhën maj-qershor 2017. Prokuroria ka kërkuar të dhëna nga tatimet dhe sigurimet shoqërore dhe së fundi ka vendosur verifikimin në rast pas të rastit të praktikave të punësimeve. Hetimi ka nisur me kallëzim të ish zëvendës kryeministres Ledina Mandia, e cila bazuar në marrëveshje në Rama Basha, monitoroi përdorimin e burimeve shtetërore në fushat. Prokuroria e Tiranës regjistron procedimin penal në lidhje me kallëzimin e zëvendës kryeministres teknike Ledina Mandia për punësimin e më shumë se 3.000 personave në administratën shtetërore gjatë fushatës për zgjedhjet e 25 qershorit. Pas regjistrimit të procedimit penal, drejtuesja e seksionit të Task Forces në Prokurorinë e Tiranës ka vendosur të zgjerojë verifikimet duke dërguar një kërkesë për informacion në drejtorinë e tatimeve dhe në atë të sigurimeve shoqërore. Kërkesa mësohet se është dërguar zyrtarisht nga prokuroria në adresë të tatimeve javën e kaluar, ndërsa grupi i hetimit kërkon të dhëna për shtimin apo heqjen e punonjësve në listat e kontributeve shoqërore dhe shëndetësore në periudhën përpara dhe gjatë fushatës elektorale. Dyshimet e prokurorisë janë se përpara fushatës në muajt maj-qershor, drejtues drejtorish në administratën shtetërore kanë bërë punësimin e përkohshëm ose të përhershëm të shtetasve të ndryshëm në këmbim të votës. Për këtë arsye, organi akuzës, pasi ka përcaktuar drejtorit ku janë bërë punësime, ka kërkuar të dhëna për praktikën e ndjekur në lidhje me këto raste. Burimet të prokurorisë thanë për Ora News se në këtë procedim penal janë në hetim për shpërdorim detyre një numër i konsiderueshëm zyrtarësh në nivel drejtor-drejtorish. Kallëzimi penal për këto raste është bërë në datë 18 gusht 2017 nga ish zëvendës kryeministre Ledina Mandia, e cila drejtoi Task Force-ën e monitorimit të punësimeve në administratë gjatë fushatës zgjedhore. Prokuroria ka nisur verifikimet në shtator, ndërsa javë të fundit është vendosur regjistrimi i procedimit penal dhe mbledhja e dokumentacionit në cilësinë e provës materiale. Opozita brakti seancën dëgjimore për zgjedhjen e komisionerëve të avokatit të popullit, pasi pretendon se gara është hapur nga avokati në largim dhe pa u konsultuar me shoqërinë civile. Të njëjtën kërkesë për ndërprerjen e garës ka bërë edhe avokati aktual i popullit. Ndryshe nga Partia Demokratike, deputetët e LSI-s qëndruan në komision, ndërkohë në garë janë 8 kandidatë për 5 vende të lira. Partia Demokratike braktisi seancën dëgjimore me kandidatët për komisioner pranë institucionit të avokatit të popullit. Deputeti Eduard Alimi e cilësoi procesin si jo ligjor, pasi kandidaturat e propozuara nuk ishin përzgjedhur në bashkëpunim me shoqërinë civile, duke mbështetur kërkesën e kreut aktual të avokatit të popullit për ndërprerjen e procesit dhe rihapjen e garës. Kërkojmë që ju
të merrni në shqyrtim dhe të vlerësoni pozitivisht kërkesën e avokatit të popullit për ta kthyer procesin dhe për të mos vazhduar me seancat. Ne nuk marrim pjesë ke procesi i këtyre seancave ligjimore me këta kandidat, pasi kjo listë është në kundërshtim flagrant me ligjin. Menjëherë pas këtij qëndrimi, deputetët e djathtë janë larguar nga salla, ndërsa kryetari i Komisionit të Ligjeve, Ulsi Manja, i është përgjigjur akuzave të djathtëve duke sqaruar legjitimitetin e mandatit të avokatit të mëparshëm Igli Totozani. Betimin dhe fillimin zyrtarisht të detyrës e ka bërë në datën 17 qershor 2017. Dhe ligji për avokatin e popullit garanton vazhdimsinë e institucionit, pra të avokatit në detyrë, deri në bërjen e betimit dhe fillimin e detyrës nga avokati i ri. Mbledhja ka vijuar pasi deputetët e LSI-së dhe të Partisë Socialiste qëndruan duke dëgjuar platformat e 8 kandidatëve nga bota akademike dhe administratës publike. Buxheti i parashikuar për arsimin në vitin 2018 është konsideruar i pamjaftueshëm për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Në një takim me ekspertët, Shezai Rokaj nënvizoi lënien në arrest arsimit të lartë, teksa Nora Malaj kërkoi një strategji më konkrete për kërkimin shkencor. Në arsimin para universitar. Lëvizja Socialiste për Integrim ka zhvilluar një takim me ekspert dhe përfaqësues të shoqërisë civile, ku është diskutuar buxheti i shtetit. Shezai Rokaj ka nënvizuar se arsimi nuk ka marrë mbështetjen që meriton. Ne kemi mbetur të fundit e Ballkanit perëndimor, jo të Europës. Europës nuk krahasohet. Ne kemi për universitetet vetëm 10 muaj paga rrogë që marrin pedagogët. Asgjë më tej. Rezerva për mungesën e fondeve në ndihmë të rinjve ka dhënë edhe ish-zëvendës ministrja Nora Malaj. Nëse do të krijosh një shkencëtar, nuk mund ta bësh shkencën dhe kërkimin shkencor vetëm në universitet, është një nga pikat më të larta të nivelit, duhet ta realizosh atë që në sistemin e arsimit parashkollor dhe aty futen kompetencat e të mësuarit dhe qasjet e reja për të mësuar. Gjatë diskutimeve në komisionet parlamentare, deputetët e LSI-s janë shprehur se në buxhetin e vitit 2018 nuk janë parashikuar investime që do të japin impakt në rritjen ekonomike dhe nuk parashikohen në rritje pagash dhe të pensioneve. Mungesa e mjekimeve dhe infrastrukturës ka qenë në qendër të debatit në Komisionin e Shëndetësisë. Përfaqësues nga shoqata e talasemikëve, hemodializës dhe sindromës Down kanë ngritur shqetësim këtë fakt gjatë seancës dëgjimore për buxhetin e vitit 2018. Opozita kërkoi që Ministria e Shëndetësisë të nxjerrë një urdhër që analizat gjenetike për sindromën Down të bëhen në laboratorët e shtetit. Përfaqësues nga shoqata e talasemikëve, hemodializës dhe sindromës Down i kërkojnë qeverisë më shumë mbështetje në trajtimin e këtyre sëmundjeve. Gjatë një seance dëgjimore në Komisionin e Shëndetësisë, ata kanë ngritur shqetësim mungesën e mjekimeve të duhura dhe infrastrukturës që kërkojnë më shumë buxhet. Buxheti jonë është shumë më i vogël se gjithë shtetet ballkanike. Aparaturat janë të konsumuara shumë. Medikamentet na mungojnë shumë. Pacientët e dializës, transporti ose i pacientëve që është edhe urdhri ministrit, përsëri na mungon. Hasimende mjek, të cilët i referojnë prindrit që t'i çojnë në jetimore fëmijët me sindromën Down. Opozita i bëri thirrje qeverisë që të krijojë sa më parë mundësitë për realizimin në laboratorët e shtetit të analizës gjenetike të sindromës Down, që kur është në barkun e nënës. Deputeti demokrat, ish-ministri i Shëndetësisë Alim Kosova, kërkoi që Ministria e Shëndetësisë të nxjerrë një urdhër lidhur me këtë, pasi në maternitetin Mbretëresha Gjeraldin, laboratori është ekzistues. Ministria të bëjë një urdhër që ato bëhen pa pagesë maternitet. Kjo është më e lehta një copletër, e sot fillon ajo. Dhe direkt në kontakt me maternitetin, sa kite do, sa kite i duhet, ka që marrë puna. Deputeti dhe kreu i LSI-s Petrit Vasilje vuri theksin tek paketa e reabilitimit për këtë kategori. Besoj që paketa e përbashkët, jo vetëm shëndetësi, arsim, çështje sociale, se është një paketë multiple, është qasje vetëm dhe kjo paketë duhet, në kuptim më të mirë fjalës, duhet hartuar sa më parë, duhet kostuar sa më parë dhe duhet ulemi tavolinë dhe themi çfarë impenjimi mund të merret për të. Ministria e Shëndetësisë premtoi që do të rishikojë kërkesat e tyre për të gjetur më pas dhe zgjidhje konkrete. Mungesa e infrastrukturës dhe specialistëve në spitalet rajonale ishte një tjetër problematik, e cila ka ardhur si pasojë e largimit të mjekëve jashtë vendit.
Komisioni i kualifikimit ka vijuar procedurën e përzgjedhjes së gjyqtarëve që kalojnë në procesin e vettingut. Janë 6 gjyqtarët e përzgjedhur këtë të martë për të kaluar në filtr. Brunilda Kadi, Brunilda Kashme, Artan Lazaj, Astrid Faqolli, Bledar Abdullaj dhe Alma Brati. Deri më tani, komisionerët e pavarur të kualifikimit kanë përzgjedhur 25 dosje. Ditën e djeshme, Komisioni i pavarur i kualifikimit ka hedhur shortin për përzgjedhjen e dosjeve të gjyqtarëve pranë krimeve të rënda. Në filtër janë 10 dosjet e 2 gjyqtarëve, Nertina Kosova dhe Dritan Hallunaj, ndërsa në gjykatën kushtetuese në filtër kalojnë të 7 antarët. Qytetarët e Tiranës do të nisin të paguajnë më shtrenjtë ujin e pishëm nga janari i vitit të ardhshëm. Enti rregullatori i ujit ka pranuar propozimin e bërë nga Bashkia dhe që prej 1 janarit 1 metër kub ujë për familjarët dhe për bizneset do të jetë 20 lekë më shumë. Që prej 1 janarit të vitit të ardhshëm, qytetarët e Tiranës do të paguajnë 20 lekë më shumë për çdo metër kub ujë që do të harxojnë. Propozimi i Bashkisë është miratuar tashmë edhe nga enti rregullatori i ujit. Sipas vendimit, qytetarët do të paguajnë 65 lekë për 1 metër kub ujë, nga 45 lekë që është aktualisht. Tarifa e furnizimit me ujë të pishëm është rritur edhe për bizneset, nga 133 lekë për metër kub, ka shkuar në 155 lekë për metër kub. Po ashtu, RU ka miratuar 2 fishim të tarifës mujore fikse për të gjithë abonentët e ujësjellësit. Nga 100 lekë që është aktualisht, kjo tarifë do të bëhet 200 lekë. Kjo rritje argumentohet me synimin për të përmirësuar furnizimin me ujë në kryeqytet. Aktualisht çmimin më të lartë të ujit në vend e paguajnë banorët e Korçës dhe të Kamzës me 65 lekë metër kubin. Relacioni i Bashkisë dërguar RU flet për një rritje të investimeve dhe sigurimin e ujit 24 orë për Tiranën, një premtim që është bërë nga kryetari aktual i Bashkisë, i cili ka thënë se kjo do të realizohet brenda 5 viteve. Në vendim parashikohet që të mos ndryshojnë tarifat për ujërat e ndotura. Qeveria shqiptare ka nisur një aksion për të ulur humbjet në rrjedh si dhe për të rritur arkëtime duke vënë si afat fillimin e muajit shkurt dhe pas kësaj date do të ketë penalizime për çdo që nuk ka matës apo që nuk paguan ujin. Deklaratat e bëra një ditë më parë pro pavarësisë së Kosovës janë mohuar nga antari i presidencës bosnjake Bakir Izetbegović reagoi fill pas kërcënimit që presidenti serb bëri duke paralajmëruar tensione në rajon. Presidenca bosnjake mohoi ta ketë bërë një deklaratë të tillë duke akuzuar Serbinë se synon të ngjallë tensiona. I suštinski značajniji njegov intervju nego što čini mi se iko u Srbiji u ovom trenutku to može da sagleda. Da li je to Deklaratat e antarit të presidencës bosnjake do të kenë pasoja të rënda politike dhe ligjore. Qëndrimi i Izetbegović pro njohjes së Kosovës do të sjellë ndryshime të mëdha në rajon. Ne do të marrim masa dhe do të punojmë me zgjuarsi. Dhe ky paralajmërim i presidentit serb nuk ka kaluar pa u vënë re nga Bosnja. Shkaku bë deklarata e një antarit presidencës bosnjake i cili gjatë një interviste kishte thënë se shteti i Kosovës duhet të njihet nga Bosnjë-Hercegovina. Kërcënimi që presidenti serb bëri për Bosnjën fill pas kësaj deklarate duket se ka trazuar edhe situatën në Bosnjë-Hercegovinë pasi në orët e pasdites kabineti presidencial doli me një deklaratë zyrtare ku jo vetëm që mohonte thënien për njohjen e Kosovës, por edhe akuzoi mediat serbe se po e përdornin qëllimisht këtë gjë në prag të vizitës që presidenca bosnjake do të bëjë në Beograd. Bakir Izetbegović sqaroi se intervista e tij për Deutsche Welle është shtrëmbëruar nga mediat serbe me qëllimin për të sjellë tension në marrëdhëniet mes Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës. Ndërkohë edhe Marko Đurić, drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë serbe, i quajti shokuese dhe skandaloze deklaratat e Bakir Izetbegović, ndërsa ministri i jashtëm, një herë zëvendës kryeministri i Serbisë, tha se deklaratat e Izetbegović do të diskutohen në nivelin më të lartë për të vendosur edhe reagimin e Serbisë ndaj një lëvizjeje të tillë. Prej disa ditësh policia shqiptare dhe ajo italiane vjojnë kërkimet për të gjetur një avokat shqiptar i cili për herë të fundit është parë në tragedin e linjës Durrës-Bari. Për më shumë informacione kemi në lidhje të drejt për drejt gazetarin ton Leonida Musaj. Përshëndetje Leonida. Përshëndetje Besa, përshëndetje edhe ju dhe gonja zotrin që po në ndryshim në të momente nga ekrani lajmeve, sa si që përmanda dhe si pak më parë, prej 2 ditësh rezultoni zbukur avokatin nga kryeqyteti Besnik Musa dhe për fatin e tij nuk dihet asnjë gjë deri në këtë moment. Familja, stafën, policia dhe prokuroria nuk kanë asnjë indicie se ku ndodhet shteti Besnik Musa. Në të kushte ai
sipas verifikimeve nga ana prokurorisë dhe policisë së Durrësit, ai rezulton të ketë kryer të 3 kordonet në portin e Durrësit pra çekimin, sistemi TIM dhe embarkimin në tragjetin e linjës së Durrës-Bari pa Adria Ferri dhe më pas rezulton të mos ketë zbritur në portin italian. Sa kaq dyshimet e prokurorisë dhe policisë së Durrësit në këto kushte bartiten rreth dy pistave, ato të vrasjes dhe vezvrasjes dhe gjithmonë duke u hedhur në det. Për më tepër ndjesim materialin e përgatitur. Vijon të thellohet misteri i zhdukjes së avokatit Besnik Muça në ditën e 12 të shpalljes së tij në kërkim. Stendet personale të 52 vjeçarit që u nis drejt Italisë më 2 nëntor janë gjetur në tragjetin e linjës Durrës-Bari, por për vetë avokati nuk ka asnjë shenjë. Burime thonë se çanta dhe stendet personale, mes të cilave edhe një kartë qëndrimi italiane, sikurse edhe një xhup janë zbuluar nga personeli i tragjetit dhe tashmë janë sekuestruar si provë materiale në funksion të hetimit për fatin e 52 vjeçarit. Prokuroria italiane pritet që të analizojë materialet në kërkim të gjurmëve ose të dhënave që mund të hedhin dritë mbi fatin e 52 vjeçarit, i denoncuar i zhdukur në Itali nga bashkëshortja që e priste atje. Ballafaqimi i të dhënave në të dy brigjet i forcon edhe më shumë misteret e ngjarjes. Për palën shqiptare Besnik Muça rezulton se ka kryer të dyja procedurat në portin e Durrësit, si atë të check-init dhe sistemi TIMS, por në Itali ende nuk ka një konfirmim zyrtar që ai mund të ketë zbritur në portin e Barit. Mbi këto fakte, edhe pse pasaporta e tij nuk është gjetur ende, policia dyshon se zhdukja e tij mund të ketë ndodhur gjatë udhëtimit. Pistat kryesore janë dy: ose 52 vjeçari mund të jetë vetëhedhur në det nga trageti, ose e kanë vrarë duke e hedhur në det. Për këtë arsye është urdhëruar që rojet bregdetare të patrullojnë përgjatë bregdetit shqiptar, me qëllim për të verifikuar nëse trupi i tij ka dalë në breg. Grupi hetimor po verifikon nëse avokati Besnik Muça ka pasur konflikte apo ndonjë mosmarrveshje me ndonjë prej klientëve të tij, ndërkohë që ushtronte aktivitetin e avokatit të lirë në kryeqytet. Muça i ka humbur kontaktet me familjarët që nga data 2 nëntor, kur ai do të imbarkojë në tragjet për të nisur drejt Italisë, që prej asaj dite bashkëshortja, familjarët e tjerë në Shqipëri, shokët të njohurit dhe të afërmit e tij kanë humbur çdo kontakt dhe nuk kanë asnjë ide se çfarë mund të ketë ndodhur. 6 nga 8 arrestuarit e operacionit antidrog Viluni kanë dalë para gjykatës së krimeve të rënda për caktimin e masës së sigurisë. Prokuroria kërkoi për ta arrest me burg, ndërsa gjykata vendosi mbajtjen e tyre në qeli deri në përfundim të hetimeve. Gjykata e krimeve të rënda ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për 6 nga 8 personat arrestuar, si të përfshirë në trafikun e 1.5 tonëve kanabis. Të pandehurit do të qëndrojnë në burg deri në përfundim të hetimeve, ndërkohë që asnjëri prej tyre nuk ka pranuar të flasë para gjykatës, duke lënë këtë të drejtë vetëm avokatëve që kërkuan një masë më të lehtë sigurie. Lënda narkotike u sekuestrua ditën e shtunë në fshatin Vilun të Velipojës, ku mes personave të arrestuar ishte edhe punonjësi i policisë Enrika Ozyle. Ndërkohë policia arrestoi këtë të marrë dhe personin e 8 të përfshirë në këtë trafik. Të arrestuarit janë Sokol Ujka, 42 vjeç, banues në Velipoj, Arber Bozhana, 30 vjeç, banues në Orikum, Genti Dano, 35 vjeç, banues në Selenic, Dervish Gjoleka, 32 vjeç, banues në Dukat, JB, 20 vjeç, banues në Orikum, dhe FM, 32 vjeç, banues në Përmet, si dhe shtetasi Gjovalin Ndoj, banues në Lezhë, i cili është i fundit që u arrestua. Ndërkohë vijojnë hetimet për gjetjen e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari të palishme. Prona e biznesmenit libanezo-amerikan Fadimi Tri në gjirin e Lalzit është sulmuar gjatë ditës së djeshme nga rreth 40 persona, të cilët sipas raportimeve kanë kërcënuar rojet private. Sipas burimeve nga vendi i ngjarjes, autorët që dyshohet se janë banorë të zonës kanë prishur rrethimin e pronës ku Fadimi Tri kishte marrë leje për të ndërtuar një resort turistik me vlerë rreth 180 milion euro. Personat që mësyn pronën kanë ndërtuar një garë të ri duke mos lejuar as policinë private që kishte detyrë ruajtjen e objektit të afrohej. Vetë biznesmeni u dhunua barbarisht në shtator 2016 teksa lëvizte me makinë në rrugën që të çon drejt Rinasit. Pak kohë më pas ai u tërhoq nga investimi dhe u largua me barrel nga Shqipëria, ende pa u kuruar nga dëmtimet fizike që kishte marrë në sulmin fizik ndaj tij. Ish drejtori i hipotekës Kavajës u shpall në kërkim nga prokuroria me akuzën e tjetërsimit të 36 hektarëve tokë në pronësi publike në zonën e plazhit të Spilles. Bashkë me Seici Kaleshin, në këtë skemë të tjetërsimit të pronës me anë të falsifikimit të dokumenteve, ishin përfshirë edhe 10 persona, punonjës të hipotekës dhe të komunave të Kavajës. Me urdhër nga prokuroria, për këtë çështje janë vënë në pranga 8 persona, ndërsa 3 janë shpallur në kërkim.
Prokuroria e Kavajës urdhëron arrestimin e disa zyrtarëve dhe ish-zyrtarëve lokal të dyshuar për tjetërsimin e 36 hektarëve pronë publike në bregun e detit në zonën e Spilles, nëpërmjet falsifikimit të dokumentave dhe shpërdorimit të detyrës. Sipas akuzës, ish kryeregjistruesi i hipotekës në bashkëpunim me disa vartës, si dhe me mbështetjen e ish-zyrtarëve të komunës Kryevidh, ka ndryshuar zërin kadastral nga ranishte në tokar. Me anë të falsifikimit të dokumentave, zyrtarët kanë shënuar zërin kadastral në tokar, në sipërfaqe për 36 hektar bregdet. Më pas këtë tokë ua kanë shpërndar familjeve të ndryshme, të cilat kanë pasur qëllim tjetërsimin e menjëhershëm të saj nëpërmjet shitjes. Prokuroria e Kavajës në korrik të vitit 2017 ka vendosur nën sekuestër sipërfaqen e ranishtes për të penguar përkeqësimin e situatës në terren. Hetimi kishte nisur me referim nga policia e shtetit, por pjesë e dosjes u bë më pas dhe një kallëzim i kryetarit të Këshillit të Qarkut Tiranë. Bazuar në kërkesën e prokurorisë, gjykata vendosi masën burg pa afat ndaj shtetasve Seid Sikaleshi, ish kryeregjistruesi i hipotekës Kavaj, vjeri kryetarit të degës në PS-s në këtë qytet, Dritan Kazazi, artografi i hipotekës, Andi Gjeci, jurist, Fatos Kaja, ish zyrtari i komunës Kryevidh Kavaj, Ilir Kaja, zyrtari i njësisë administrative Kryevidh Kavaj, Nezir Leçini, ish shefi i zyrës së kadastrës Kavaj, Agron Xhelezi, ish kryetari i komisionit të ndarjes së tokave në Kavaj, dhe Enver Duqi, ish drejtori i administrimit dhe mbrojtjes së tokës në Kavaj. Në kuadër të këtij hetimi, prokuroria ka lëshuar urdhrat e ndalimit dhe pushtetasit Altin Çoba, drejtori i Luizmit në Kavaj, Bexhet Pjeci, ish kryetari i komunës Kryevidh, dhe Dashnor Çullhaj, ish zyrtari i komunës Kryevidh. Masat e arrestit janë ekzekutuar nga policia për të gjithë të dyshuarit me përjashtim të shtetasve Seid Sikaleshi, Fatos Kaja dhe Enver Duqi, të cilët janë shpallur në kërkim.